Po e përshëndes e dyta du t'i Ish kujtoj. komandanti i UQK-s Hisen Berisha në debat plus me Ermal Pandurin, ka treguar detaje interesante nga betejë e Koshares. Berisha ka thënë se nuk janë të vërteta deklaratat e generalëve serbë, se në Koshare janë vrarë vetëm 108 ushtarë serbë. A i ka thënë se ata i minimizojnë numrat e të vdekurve. Tashun e du mja u shpalos edhe një diçka interesante në të temin e humbjeve serbe. Ju serti këni ndëgju që thonë 108. Po. Dhe kërë i spjegojnë nga rëfimet e ushtarve, mos të ndëgjani deklaratet e generalve, Pavkovicit e Lazarevicit e këtyne. Sepse ata du të me dhonë logari para popullit vetë dhe urdërdanzve të vetë, politikës. Tutje Berisha ka thënë se betejë e Koshares i ka arritur objektivat e veta për të cilat unisë. Me bo me pa teknikisht dhe ku kemë rri, atëra jo andra për më mri në Mitrovica, në Gjelana, dhe ku është kretë tjetër që jeshti. Edhe kur kemi hynë luft, njëse kemë ditë, aftë shpëtojmë, aftë desim, a do të mbesim gjallë, dy, nuk e kemë ditë sa do të gjallë lufta. Të pak të një, na që kam qenë që aty. Edhe, kur kemi hynë, a kemi hynë me qatë mision. Fati, të i falenderu i hermas pari, se kom pas gjithmonë debat edhe probleme me njështë, falenderimi pari ta konë gjithmonë u qëkes dhe djemët u qëkes, por Zotit edhe Natos. Në përgjigje të deklaratave të antarit të shtabit të përgjithshëm, Dilaver Gogjaj, që e cilësoj betejën e Koshares të humbur, Berisha tha se betejë e Koshares është emblem e finalizimit e luftës së UQK-s dhe realizimit të objektivave historike.